Një mbledhje mes përfaqësuesve politik të truezës së reformës zgjedhore është viduar këtë të hënë në ambientet e hotelit Rogner në Tiranë, përkundër masave që janë marrë nga qeveria për të mos u lejuar mbledhje apo grumbullime njerëzish, trueza politike përbërë nga një numër jo i konsiderueshëm njerëzish, duke qenë edhe përpara faktit se ndodhen në limitet e afateve të përcaktuara nga faktore politik për reformën zgjedhore, ndërkohë që janë zbardhur nën pikat kryesore të opozitës për administratën zgjedhore, të cilat do të propozohen në truezën për reformën zgjedhore. Opozita e Bashkuar propozon një model mikst të administrimit zgjedhor, që garanton zbatim rigoros të ligjit nga komisioneri jo partiak, i cili mban përgjegjësi disiplinore dhe penale në mënyrë të individualizuar, ruan aksesin e balancuar të partive politike dhe besimin e tyre në vendimarrje, por gjithashtu garanton ndërhyrje ligjore për të zhbërë parregullsitë dhe manipulimet në votimet dhe numërim.